Ledzimi i shkrimi të shenjtë. Letra Apostus Pavlit, Drejtuar o Makëve, Kreu 3. shka më te pra ju apo cila është do bia e rreth prerjes, shumë nga të zhdoan, më përpara sepse fjalë të përndis ju besuan ju denjve, sepse të shfarë në mos besuan disa, mos do të hedhë poshtë besën e përndis pa besia e tyre, qoftë largë, po përndia qoftë i vërtet, dhe të zhdo njeri gënjështarë si që është shkruarë që të dalësh i drejt në fjallët e tua dhe të fitosh kur të gjykohesh. Po në tregon pa drejtsia jon drejtsin e përëndis, gjduhet të themi, mos është i pa drejt përëndia që s'jell zemërimin, si njeri flasë, qoftë largë, sepse atëherë si do të gjykoj përëndia botën, sepse në qoftë se me anën e gënjesh të rësime ushtuaj vërtetaj për ndisë për lavdit të ti, pse unë më gjykohem si fajtor? Edhe si të shahemi dhe si të shthon disa se ne themi, pse të mos bëjmë të ligat që të vind të mirat, dënimi të këtilve është i drejtë. Të pra, jemi ne më të mirë se kombet, pa fjalë jo. Jo sepse e të më për se edhe ju edhe greket të gjithë janë në në mëkat, si që është shkruar se s'ka të drejt as një, s'ka as një që kupton, s'ka as një që kërkon për ndinë. Të gjithë dollën jashtë udhës, të gjithu u bënd të padobishëm, s'ka kusht të bëjtë mirën, s'ka as një. Vari hapur është gurmazi tyre, me gjuhët e tyre flisin mashtrime, vrer në përka në nëmbuzët e tyre, goja e tyre shplot me malkime me hidërim, kembët e tyre janë të shpejta për të derdhur gjak, shkreti me mundim kanë në prudhët e tyre, edhe udhë pacheje nuk njohën. Nuk ka frikë për ndije për parasyve të tyre. Edhe e dim se sa thot ligji u a thot atyre që janë nën nëndligjë, që të mbyllet gjdo goj dhe i gjithë bota të behet fajtore për para përëndis, sepse prej punësh ligji s'ka për të dali drejt as një mish për para ti, sepse me antë ligjit njihet më kati. Po tani pa ligj u shfajq drejtsia e përëndis duke u dëshmuar nga ligji dhe nga profetët, po drejtsia e përëndis me anë të besimit në Jezu Krishtin, në të gjithë e mbi të gjithë ata që besojnë, sepse nuk ka ndonjë farë ndryshimi, sepse të gjithë mëkatuan dhe të gjithë u privohet lavdia e Perëndis, edhe dalin të drejt falas me anë të hirit të Tij, me anë të shpërblimit që është në Jezu Krishtin të cilin përëndia e vuri që përpara që të jetë mjetë shpërblimi me antë besimit në gjakun e ti që të tregoj drejtësin e ti, për ndjesën e mëkateve që qenë bërë për para, me anë të durimi të përndis, që të tregoj drejtësin e ti në të shdo ko, që tjeta i drejt dhe të nëzirë të drejt atë që i beson një sujt. Ku pra është mburja? U përja Me cilin ligjë të veprave? Jo, por me ligjin e besimit kuptojnë pra se njeri u deli drejt me antë besimit pa veprat e ligjit. Apo vetëmi u dejnë vesh për ndia, e jo edhe i kombeve? Po, është edhe i kombeve, sepse një është për ndia, që do të nëzirë të drejtë rreth prej besimit dhe pa rreth prerin me antë besimit. Ligjim pra hedhin posht me antë besimit, qoftë largë, por ligjin vërtetojmë <sharpet> ledzimi shkrimit të shenjë, ndoqët, letra apostullë pavlit drejtuar omakve, kreju 3.